Mi do të flasim për sportin. Vitin 2024 nis me derbi në futbollin shqiptar, Dinamo dhe Tirana zbresin në fush për ndeshjen që hap javën e 19 të kategorisë superiore. Ashtu si ka ndodhur gjatë gjithë këtij edicioni, Blut i kanë luetur ndeshjet si ekip pritës larg kryeqytetit. Edhe sfida e spremtes në orën 17 do zhvillohet në Niko Dovana të Durrësit. Dinamo kërkon fitoren e parë në derbi në këtë sezon, pasi në 4 ndeshje ndaj Tiranës, si dhe Partizanit, ka humbur 2 dhe barazuar 2 të tjera. Derbi është një ndeshje për të fituar, me Blut që kërkojnë t'i afrojnë zonës Final Four, ndërsa Bardhë e Blut për të konsoliduar vendin e tretë. Duhet jemi shumë domethënshëm për të përqendruar se çdo ndeshje ka vështirësinë e saj dhe çdo ndeshje ka luhet për 3 pikë. Çdo ndeshje duhet të jesh në maksimum për të marr atë 3 pikshin që është kaq i vlefshëm për ecurinë pozitive dhe për vazhdimsinë. Duhet luftoj, duhet të sakrifikoj për rezultatin dhe duhet të bëjmë maksimumin që të shprehim aftësitë e tyre më të mira. Shpresoj që ky 2024 të jetë vetëm me rezultate pozitive, të kemi vazhdimsi sepse kjo na ka munguar. Ndërbi gjithmonë është një ndeshje cilë është 50-50, kështu që ne duhet të japim maksimumin tonë që të arrim drejt fitores aty ku kemi synimin.